Të gjithë duhet jemi pak gentleman me që ka ndodhur disa gjëra në lidhje me femrat periudhën e kaluar. Femrave duhet të kërkojmë ndjesë kur kemi të drejtë. Respekti im është, unë ditë kërkojmë ndjesë për këdo, dhe aq më tepër për femrat, sepse në rinin time, të gjitha femrat që më janë marrëfuar mua, kur kisha dhe kacurrela, po kur kisha dhe parat, kanë pirë më shumë ujë, kanë pirë më shumë uiski ose pije të mira se sa ujë. Faleminderit.